të madh, shih ti njerë hi, kur do marrësh informata se se puna do kryhet me sukses, sikur që mendojmë ne, atëherë jepëm informata se kështu ne rranojsh vitin tonë te, me të dhënë informata e me puna ndrim, rranohesh te. Nuk kësi unë, nuk rranohem unë te, unë duhet të di shte Alia, këto Alia, PDSH-ja, BDI-ja, këto Kasami, këto që janë kanë, a kanë, a s'kanë foja, kush ka ma foja, BDI-ja, PDSH-ja? Që s'ku që i thosh logre. Në unë në Aliamedi dhe në Abdil Kasamit dhe në Abdi Hakimit, të gjashtë zëvendës kryeministër, që këto e kajnë për. Po këto vetë t'i kallzoj ti mos ma kallzoj një njerëz sa ta marrësh vesh të sigurt, ta marrësh vesh. Po, po, po. Tjetër kush s'ka fej. Ta marrësh vesh. Po, po, bibi, po, po që ta dish mos him shumë asi, se unë si t'i hi kësaj punës të gjithosh, në ma, po, ma, pa, a, dal, mu dal unë e fajtore, kuptoj që. Po, por që të unë them, unë mos e tap shumë informata njerëzat, njerëzat ta shuash, nëse bëhet punë, s'ose punë, aty. Kryhet puna, atëherë unë jap informata të keq çka kam, më marrësh vesh. Po që sikur gjitha, lo gjitha para, s'kam pak para që më tha mu, më tha se Ali Ahmeti e një Grujevski kanë pas marrëveshje. Ajo duhet dihet, ha? Po, këto kanë pas marrëveshje, po këto unë, këto marrëveshje të njëherë, njëherë më si përmend të këto marrëveshje, do më të duhet i kallzoj shtejni. Te nësu, e di besoj, pa jep informata këtë që ka, si të fajt këtë që ka, janë kanë të Ali Ahmeti, thote. Po. Që të Ali Ahmeti edhe ki të qënon Abdul Kasami edhe Abdul Hakimi. Po. Që të tre janë kanë kryesor. Që duhet me ju që i nana kur dalë unë këte një ka me jërë që i nana ka me i vra, apo ose tjerët janë lidhje, në më thëmë për to si lirimi, ose tjerët, ato do va më mësojnë është ti zonë, përveç veç astaj së me i Drenicës atë ka me vra. Drenicën. Ata kam të vras vetë, Drenicën, Ali Ahmetin, Abdul Hakimin e në Abdul Hakimin, kam t'i vras vetë. A për fotosin e lirimit, do va mësoj t'i kapit. Marrë be bibi ani, unë që do unë do akati ishte ene të të asit, ta dish që s'kum, nëse s'kum ba si muhabeti e ma hatri jot, hatri jot, unë do akati ti thonë, hatri jot, nuk i qitër kuj, hatri jot, e në gjim tha, gjithosh, bëna, Niki, aj, gjithosh. Po që që Samia, Samia e ka lanë Nikin të plagosur në më ka thanë mu se është i prapë. A Sami nuk e di, a thanë Niki nuk e di kush e ka qitë atë taj veni atë në shtëpi. Mund e marr vesh kur u dal, domethënë nuk e di a Fatosi e ka qitë, a Rama e ka qitë, a do kush e ka qitë Niki informacion, Niki s'e ka në të cilë për me dalë lart, ta marrësh vesh. Ha, e shtejni, a Sami ndaj vras vetëm pse e ka lanë plagosur, vetëm pse më ka rrinë se ka vdek. Se Niki ka thanë i plagosur, me mu më ka rrinë se ka vdek. Samia. E po ai vojnë bëna ai mbrodec vojnë ai Osmani. Osmani. Ku ka thonë be jesi? Se staj, s'ka 4-5 ditë. Ave. Po valla, a di që i pranë dhe lule, ha? E në ishte me Safetin, ishin me Safetin me ato, ishin, ha? Gje, nuk s'ka 4-5 gje në kanë. Jo, Po valla. Aha, ku janë ha? Të vërzit. Aha, tani, ati, ku nuk duhet të bëjt madhe se unë os ute, unë të duhet t'i vrasëm së ndihmë, mos më i të besht kushe, ma është vesh. Sos be bibi, u sos, u sos, për ata unë e te, unë sa një... Ti për shok prapë, aty të thëmë ku jeni shok, unë jam me ju shok prapë, ma është vesht. Sa lune... Një sa ti kapi, kur i kapi ngusht, ku s'kajnë të shkojnë atëherë, kur është znajsh, sa është njoni, sa është tjetri, sa është tjetri. Se unë kam ju qinë onën Ali Ahmetit, Abdul Halimit e në Abdul Hakimit. E shoh unë se kur një nuk vënë, që në protesta të bëhen me shtatin, gjikën të me shtatin këto protesta, kur një pjeteve e në në bëjt. E në më thanë di qesëm traktora, di bllokojmë odha, di asi, ha? E në nuk jërë kur njëni. Të në qitë shtejnë s'janë të bën kuzhan. Të në qitë s'janë të bën kuzhan, as në ndihmojnë, as në nefin, as komision që ka arri hiq. Apo që ata thëmë shtejnë, për që atë qëtë me gjithë dhe një lidhje me këtë tajën tonë, me këtë të bekas, me të shkirë, me të qeverin, me të njësen aty. A këto me gjithë me lidhje me të njësë, këto mund të shosin punë që ta bëjnë se shtejnë kemi me 24-in e kemi gjitin. Që këtë 24-in, no? Ha? Që këtë 24-in, no? Ha. A, kush mon, a e dish dhe një, kush mon, mon të bëjë DBK, zi thoshte, a shqiptar, a, se ka një shqiptar shumë atë, atë është. No, shqiptar shumë se ma pa, se shqiptarët ma pa kallëzojnë, o te, kallëzojnë më të bëjnë më në të ujë, ma pa, e në mu me mësu, që të hap kallëzojnë, dhe më thënë, më bëjnë Me shkije duhet thosh, o? Këtë me shkije, si të kish lidhje këtë me shkije, me hini kësaj punë, se mos kije, me shqiptar nuk e di, se kallëzojnë ma pa në qima të te. Kallëzojnë në ma pa i marrën informata, si kanë informata qartë, dhe më A regjia, a ki, gjë i thonë, regjia për Abdrizajt, a ka një sin? Ja, ja, me të gjë, për të. Rexhepi solli, solli si budallë, a di, a di si thonë Rexhepi? Rexhepi këneja se si bëhet, dhe kësi shkon ti në dunefën atë në njerëzve, më u bëhet dhe kësi se, se bëhet dhe kësi mërë, të dhe unë po kum nefë atë herë, e marrësh vesh, për të bëhe emën mas. A hoxha, i joni? Jo, po jo, hoxha jonë, jo, s'ka pas lidhje hoxha jonë. Mustafan me, me atë Hasanin, a ka pas lidhje? Me ka? Me Hasanin. Me në thanë. Hasanin e Slatenës. Hoxha jonë. A. Jo, ja, ja. Ja, ja, s'ka pas lidhje hoxha jonë hiq. Asë në një. Tusha, a mund, a mund bëjnë dhe një se një sak tusha? Një sak tusha, ja, be, ja, be, si langara është ai që jena. Shkon tek atë gjë, nuk, nuk ka besë ajo dhe. Sak tusha s'ka besë, sak tusha... A ki pat nënë ki, ki komunës, ki Hazbia? Se di Hazbia, s'ka pas lidhje unë më Hazbia, shumë. Që të ka kresuar që ka zonë Abdullalimi, Ali Amjeti, Abdulalim, Abdulalim Kasami, në Abdullah Ademi janë kanë. Këto? Që këto kanë kanë. Këto janë kanë glavni me to, jo? Po, po këto janë kanë kresuar që duhet këto, këto dhe këto mund ishte më kalësoj, që të më kanë si ato të mbëjtë, të shkritë të mbëjtë kapish. E, këto, këto tre, këto tre janë kanë me to, bibi, jo? Po, e, e, që të... Une, une do mënohem, shtejni. Kam i qi, nanën kam i vrasi, tom kam prëplosi. Pi Kosova, ka pas dhe një? A? Pi Kosove. Pi Kosove, nuk e di që Kosova unë këtë ato jenë, por për këto, ma të ki mos mos më hinë maskillë, një, një sa të marrësh vesh, puna sa.